ju tërhiqte përmëngë. Edhe ajo koha ime donte dhe kishte mall të kalonte sërish pranë mekamit të Hazreti Muhammedit alejhi selam. Ti jepte selam dhe të mbushej me frymë, të cilën do të mbante deri në shkodër, që edhe shkodra të begatohej me frymën e selamit. Resulallahut alejhi selam. Tek sa afrohesha, isha mbushur me emocionet më të bukra të këtij udhëtimi, që tashmë kishte mbërritur në zenitin e tij. U afrova pranë dritares dhe me zemrën që fliste nëpërmjet fjalëve, ju drejtova Resulallahut alejhi selam. Esselamu alejke, ja Resulallah. Në atë momente, koha ndalet. Aftësia për shkrimit shkrihet në selam, kthehet në gjendje surreale. Ajo nat ishte më e freskët se të tjerat. Strukesha në realitetin e lot vetmi, dhe teksa ktheja kokën dalje xhamis, sikur doja të kthesha sërish te mekami dhe të dëshmoja pamparimisht. Ishte nat. Vonë, tashmë e veshur me rrobat e madhit dhe dashurisë së dëshmuar në Medinë, ecja drejt ndonse hapat më ishin rënduar. Isha vetëdijshme se pikërisht këto momente dhe ky përmadhim kishin qenë një sadaka hyjnore për zemrën time, për shpirtin tim, për madhin tim. Ishte si të thuash një thirrje për ta rregulluar zemrën dhe për ta mbushur sërish me dritë amanetesh e nur dëshmish. Si amaneti dhe dëshmia para varrit të zotërisë së bijve të Ademit. Aty ku drita takimit bashkë me ofrimin e momentit i përshpërisin ëmbëlsirë zemrës. A je gati? Resulallahu është aty. E ti si një zog i vogël, vetmitar, e thellësisht paqësor, nisë të ndjerë se rrezatimet e selamit i kanë shkrirë muret e vetmis, e ti merë të ndjehesh i lirë më shumë se asë një herë tjetër. Butësisht prej kufin të lotit të cilët bëhen dëshmitarët e zemrës, për lirinë e re pas takimit me të dashurin. Se tashmë, kjo liri e re i ka të i kaluar kufin të sklavërisa dhe pas të kalën e paraduarve të një selami. Esselamu alejke, ja Resulallah!